Në rrjetet sociale publikonte foto sikur ishte në zyrë duke punuar, ministri filmohet në jahtin luksoz. Në rrjetet sociale publikonte fotografi ku shfaqej në zyrë duke punuar, por paparacët e fotografuan të dielën në një jaht luksoz në Kroaci. Kjo bëri që ministri jashtëm i Hungarisë Szijjarto të përfundojë në qendër të kritikave, i akuzuar si gënjeshtar. Në postimet e bëra në Facebook nga ejtja në të diel, Szijjarto deklaronte se ishte angazhuar duke folur me përfaqësues të Bashkimit Evropian për krizën në Bielorusi. Por sajti gazetarisë investigative Atlatszo.hu publikoi të dielën një fotografi të tij në një jaht luksoz në pronësi të Laszlo Szijj, një biznesmen i njohur. Kjo bëri që partitë kundërshtare dhe qytetarë të shumë të kërkojnë dorëheqjen e tij. Szijjarto gënjeu duke thënë se po punonte në zyrë ndërkohë që ishte me pushime në jahtin luksoz të një miliarderi, shkroi Partia Socialiste në një deklaratë. Imazhet ngritën gjithashtu pikpyetje në lidhje me lidhjet e Szijjarto me Szijj, një manjat ndërtimi i listuar si biznesmen i katërt më i pasur i Hungarisë dhe që ka fituar shumë tendera shtetror vitet e fundit. Sipas socialistëve, veprimet e Szijjarto mund të sjellin rreziqe për sigurinë kombëtare. Në një demokraci funksionuese, kjo është arsye për dorëheqje, tha Katalin Sce, një eurodeputete nga një parti tjetër opozitare. Kryeministri Viktor Orban, i cili u kritikua për mos komentimin e ngjarjeve në Bielorusi, deri më tani gjithashtu inkurajoi hungarezët që të kalonin pushimet e tyre verore në vend për të zvogluar rrezikun e infeksioneve me koronavirus. Një zyrtar i Ministrisë së Jashtme reagoi në Facebook me një mesazh për të sqaruar se po, ministri është me pushime, por ai punon në të njëjtën kohë.